Përshëndetje të nderuar shikues. Rregullimi i shtegut të kalasit të Prizrenit ka filluar, ndërsa është mirëpritur nga vizitorët e shumtë që ngjiten në këtë objekt të trashëgimisë kulturore. Shtegu që është pjesë e projektit 3 milionësh të sheshit të Shatërvanit, përveç kaldrëmit do të ketë ndriçim publik dhe ulse. Ndjekim hollësitë që sjell kolegja jon Myrveta Xhami. E ndërtuar në një pozicion të favorshëm gjeografik mbi qytet, kalaja e Prizrenit të josh vizitor të shumtë. Por ngjitja deri atje lart është sfiduese, e ata që ecin në këtë terren malor për herë të parë e kanë të vështirë. Të shumtë janë edhe nxënës të shkollave nga Kosova dhe Shqipëria që vinë në Prizren në kuadër të orës mësimore të historisë e njihen me historinë e kombit shqiptar. Në lëndën e historisë kemi bërë disa tema për trashëgimin kulturore. Dhe në këto tema kemi folur dhe për qytetin e Prizrenit dhe mes tyre kemi folur dhe për lidhjen shqiptare të Prizrenit dhe kalan e Prizrenit. Dhe tema kryesore që kishim zhvilluar ne në këto orë mësimore ishte vizita që do të bënim kalan e Prizrenit dhe tek godina e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Me thënë drejtën, si kala është shumë e bukur, ka histori të veçanta dhe kishte edhe çarime që bëheshin nëpër tabelat për katse, por rruga për të ngjitur brenda në kala, unë mendoj që duhet të restaurohet dhe të bëhet pak më e kapshme dhe më e kalueshme për fëmijëve. Dhe këta nxënës kanë folur për objektet historike dhe kulturore të tredhave shqiptare, menduam që këtë radhë, duke qenë që dhe Kosova është pjesë e historisë së Shqipërisë, menduam që këtë ekskursion të realizojmë në kalan e qytetit të Prizrenit. Rruga që u ngjitëm në kalan është pak e vështirë, megjithse pam që kishin filluar dhe restaurimet të kësaj rrugës ngjitjes së kalas. Dhe më vjen mirë për këtë gjë, sepse si pikë historike dhe turistike për këtë vend është një favor për qytetin e Prizrenit dhe për gjithë Shqipërinë. Të vështirë të ngjitesh në kala e kanë edhe turistët e huaj. Yes, we came here and... Po, ne kemi ardhur sot këtu dhe jemi ngjitur në këtë kala. Kishte pak vështërsi të ngjiteshim sepse është paksa malore. Kemi ardhur të bëjmë një tur që të vizitojmë disa vende. Kemi ardhur nga Shqipëria dhe sërish do të kthehemi në Shqipëri. Kaldrëmi për shtrimin e rrugicave në drejtim të kalas ka nisur dhe pritet të përmirësojë jo vetëm pamjen e kësaj pjese të Prizrenit, por edhe ngjitjen e vizitorëve të shumtë, thot menaxheri i projektit të kalas Shafi Gashi. Materiali është pak a shumë gjithë kaldrëmi i qytetit të Prizrenit. Në periudhën osmane ka qenë një kaldrëm i ndërtuar kryesisht me gur lumi, edhe pak a shumë të njëjtën metodologji jemi duke e ndjekë, dhe gjithsesi ne si institucionet të trashëgimisë kulturore kemi dhënë opinionet që të ribëhet përsëri pak a shumë i njëjti kaldrëm, dhe natyrisht kjo procedurë është duke vazhduar, edhe pse duhet të them që disa shumë vizitorë për shembull ka që kërkesat e tyre kanë që të jenë një stazë e ecjes më e përshtatshme për të ecjes. Mirpo në anën tjetër ajo komponenti i rehatis humbet dhe originalitetin, sepse rrugët e lagjet e Skandalas kanë qenë gjithë rrugë me kaldrëm. Sipas drejtorit të shërbimeve publike Qelamaj, ky shteg i kalas të qytetit futet në kuadër të projektit të Shatërvanit, po punohet me kaldrëm lumor në gjatësi prej 400 metrash. Përveç kaldrëmit, shpjegon Lamaj në një përgjigje me shkrim, ky shteg do të ketë edhe ndriçim publik, që do të mundëson lëvizjen e lehtë të qytetarëve dhe turistëve në përgjithësi. Po punohet me dinamikën e planifikuar, kështu që deri në përfundim të vitit, zona e Shatërvanit dhe disa rrugë në zonën e parë historike do të përfundojnë, ka deklaruar drejtori Qelamaj. Nga Prizreni shkojmë në Pej, ku tash e dy dekada, industria e turizmit në fshatrat e rrugovës është zhvilluar pa dy shërbimet elementare, ujin e pijshëm dhe energjinë elektrike. Për furnizim me ujë banorët dhe përfaqësuesit e bizneseve kanë bërë zgjidhje vetanake mjaft të kushtueshme me falin financiarisht, ndërsa rrjeti elektrik është i shpërndar në terrenet e papërshtatshme, ku riparimi është shumë sfidues. Në këtë zonë mungojnë edhe shërbimet e sigurisë. Zhvillimi i turizmit dhe kërkesat nga turistët vendorë dhe ata të huaj ka bërë që fshatrave të rrugovës t'i kthehen banorët. Vetëm Boga ka rreth 200 banor rezident,
por nuk e kanë as më të voglin shërbim institucional të sigurisë dhe shëndetësisë. Parabullon të dhe një stacion policor, se kur po vinë këta të hujt, po kanë dëshirë më kanë të sigurët këtu. Edhe tash që tu ku kanë shkolla, e kanë rregullua si vjetë për me bon abullantën, po shua se kanë halohat. Komuna e ka ndërtuar objektin ku pritet e vendoset një staf mjekësor dhe ai policor, por ende nuk është funksionalizuar. Boga është edhe në nënkërcënimin e rrezikut nga telat elektrik. Shumica prej tyre janë në një distancë mjaft të ulët, e shtyllat elektrike janë vendosur pranë lokaleve afariste. Ylber Rudi, i cili është një ndër afaristët e parë në Bogë, thotë se prioritetet për këtë zonë, zyrtarët komunal dhe ata qeveritar, duhet i vendosin nga kërkesat e qytetarëve. Kjo proces duhet rregullohet. Pastaj duhet largohen këto shtyllat elektrike. Ne si komunë do më thonë që 2 vite jemi në implementim të një projekti që kemi në bashkëfinancim me KEC-in, do më thonë elektrifikimi i ri në fshatrat e rrugoves, ku parashihet do më thonë kjo elektrifikimi toksor nga qyteti Pes, do më thonë Patrikona deri tek fshati Kuqish, do më thonë bëhet elektrifikimi toksor dhe pastaj shpërndohet rrjeti në për gjitha fshatrat. Faza e parë këtij projekti ka arritur shumën në 1 milion e 700.000 euro, ku Komuna e Pejës ka kontribuar me 700.000 euro, ndërsa pjesën tjetër KEC-si. Shirat e rëmbyeshëm dhe breshri kanë shkaktuar dëme të mëdha në për disa komunat e vendit. Zonat më të prekura janë disa lokalitete në Pejë, Mitrovicë, Drenas, ndërkohë që dëme të mëdha janë evidentuar edhe në Han të Erezit. Në disa fshatra, niveli i ujit është rritur shumë dhe ka kaluar rrethojat e oborreve. Madje ka depërtuar edhe në bodrume të disa shtëpive. Shiu e breshri kanë shkaktuar probleme edhe në Suharek dhe Rahovec. Probleme dhe dëme materiale kanë shkaktuar rreshtet e shiut dhe breshrit në disa lagje të kryeqytetit. Bllokim komunikacioni, vërshimin e përbodrumit të shtëpive dhe banesave kolektive janë raportuar në disa zona, ndërkohë që ekipet emergjente janë vënë në lëvizje për të sanuar dëmet. Rreshtjet e mëdha të shiut dhe breshrit kanë shkaktuar probleme dhe dëme materiale në disa zona të kryeqytetit. Si pasoj e blokimit të kanalizimit, ujrat e zeza kanë vërshuar në përshtëpi banimi në lagjen Mati 1. Kërkesat e banorve të rrugës Moharem Fejza për pastrimin e rjetit kryesor të kanalizimit kanë hasur në vesh të shurdhër dhe si rjedhoje kësaj. Një shi pranveror shpesh vërshon bodrumet e shtëpive dhe banesave kolektive. Edhe në këtë pjesën, është hera e 5 që është bon këtë. A ki dame këtu? Po dame të konsiderun me kam, këtë gjitha. Që e kujta, me më kujta me të këtu, gjitha ka shkuet, da, që më një vej një vej po, ato përshien që me kujshin, me krejt, të në kujshin, që më nuk e di që ka me bo ma, a këpër, të jenë sene që nuk dërohen ma, për një pun, shumë nësa kisha me tamë, një ditë që pun, më pasua e përsejt, po Po pritojnë për me hi se posejta është dikon rrës 4.5 metra kosh edhe nuk dojnë me hi mër më pasua ashtu që është duhet më pasua edhe më eliminu problemi. Krejt është e blokume. Nëse posejta pastruhet që to ashtu që është dyper, atëhere problemi eliminuat i gjithë problemi në rrës. Po posejta nuk është pastruhet që 5 herë kemi bo anketa, kërkesa, televizionin në rrëson edhe apet nuk është pastruhet. Dëme materiale nga vërshimet janë shkaktuar edhe në për lokale afariste dhe ndërtesa kolektive. Çdo rreshtje atmosferike, qoftë më minimale këtu mbyllet këtu, edhe kanalizimi vjen këtu, edhe ujrat dihet zezat, që ndotin ajrin, është kundërman aromë shumë e rëndë, këtu që është e vështirë këtu, kryesisht për banorët e laqës. Përshi këthejet ujë kanalizimi këtu, mushet plotë. Kjo është shumë pak. Tjera herë, dere atje në gjysë shkon ujë. Edhe njerëzë që të hecin, lëvizin makinat bushë me ujë,
dalën natë, liftin do të me ndalue, shumë ko probleme, era, këndërmën, për shifë një edhe vetë, shusha. Komune e Prishtinës është vënë në levizit duke vënë pas e ekipet e zjarfikseve edhe drejtorisë e sigurisë edhe emergjencave. Në bashkëpunim me policin, janë duke i sanuar dëmet. Si pas zyrtarve të komunës, lagja mati një vazhdon të mbetet problematike sa i përket infrastrukturës për shkak se është lagje në ndërtim e sipër. Ne si drejtori për sigurisë dhe emergjencë jemi drejtori intervenuese, pra intervenojmë në sanimin e gjendjes dhe gjitha raportet i përcjellim te drejtoritë përkohëse, pra infrastrukturës dhe shërbimeve publike. Është më së evidente që kemi probleme, jemi duke mundu të zgjidhim, por probleme qëndrojnë edhe te ndërtimi që është duke ndodhur në bazat ditore, si shihni, është një ndërtim, një uzinë e madhe që ndërtohet në bazat ditore, por kjo nuk e arsyeton faktin që qytetarët nuk kanë të drejtë që t'i marrin shërbimet që i meritojnë. Pra jemi duke punuar që t'i sanojmë të gjitha dhe t'i riparojmë këto probleme. Rreshtet e shiut kanë shkaktuar probleme në për shumë rrugë të kryeqytetit, duke bërë që ato të jenë të pakalueshme. Vërshime dëmë ka pasur edhe në për fshatra si Hajvali e Kishnic, ku rrëshqitjet e dhëut kanë bllokuar rrugën dhe komunikacionin për orë të tëra. Komuna e Prishtinës ka bërë thirrje për durim në trafikun e ngarkuar, i cili është shkaktuar për shkak të ndërhyrjeve në sanim nga ekipet e emergjencave. Problemi janë evidentuar edhe në komunën e Podojevës, ku gjendja e disa rrugëve që lidhin qytetin me fshatrat kanë mbetur me vitet e tëra pa u asfaltuar. Ndjekim hollësitë. Kështu i duhet çdo herë ta rregulloj rrugën Ilmi Shabanit nga fshati Krushevic e Podujevës pas rreshjeve të shiut. Për 8 vite me radhë, sa herë që bie shi, kjo rrugë bëhet vështirë kalueshme për 60 banor të këtij fshati. Fëmijët të cilët duhet të kalojnë nga kjo rrugë për të shkuar në shkollë, duhet të përballen me këto vështirësi. As që po mëj me livrit pe udhë. Sa e bjen shi e prish rrugën. Unë na nuk mujmë natën me dolen me do vodat, ka janë se se kanë përnue firma që e ka shtruen, zotë si ka qelë kanodhë që është do të mi qelë. Qërishit të mdha të shiut shpërfaqin problemet infrastrukturore në vendin tonë, e thot edhe ekspertit Tahir Ahmetaj. Gjithashtu mund të shkaktojnë probleme edhe në trafik, pastaj mund të kemi edhe shembje të lehtë gjitha këto, pra hyjnë te këto vështrimet e shpejta të cilat siç e tham janë fatkeqësinë natyrore, dhe se të tilla ne nuk mund t'i parandalojmë, ato ndodhin, mirë po sesasi që institucionet gjithmonë duhet të jenë të përgatitura. Ministri i Mjedisit Libon Aliu paralajmëroi që do të ketë rreshtje të shumta dhe rreziqe të vështrimeve. Ne jemi të mobilizuar dhe presim edhe situata të tjera sepse jemi në fazë në muj kur rreshtet do të jenë të shtuam edhe mbase edhe siç kemi edhe parlamentin nga Instituti Hidrometeorologjik mund të ketë edhe rreziqe të vërshime. Rreshtet e fundit në Kosovë kanë rënduar situatën me vërshime, duke bllokuar shumë rrugë dhe shkaktuar vështirësi për qarkullimin e automjeteve. Dëmet e konsiderueshme ka shkaktuar shiu që u përcoll me breshër edhe në buqësi. Fermerët thonë se dëmet nuk mund të riparohen shpejt, e një host të fushës presin që komunat të veprojnë më shpejt në përkraje të fermerve. Komunat po mbledhin të dhënat për dëmet. Po punojnë për të larguar drillzat e prishura nga një hektar tokë sa kishte të mbjella me drillza. 60% të tyre ju kanë dëmtuar si pasoj rreshjeve të shiut fermerit Mehdi Bresila nga Lipjani. Ka shkaktu dame, kemi ndërprerje punëve të mbjellje të perime në fushë, dhe mas të specë, jom dituru për me ndërprerje në ashtë një javë së mëj me hinara, pastaj të dreza, si kurse vitin e kalu me dhe këtë vit, kam dame shumë të mëdhaja, dikun rrëtë 60% e drezës nuk mund vile, sepse ka shkatru shivë të iranë vazhdimësi shi gati që dhe ditë të iranë shia dhe këtë drezë më nuk mund vile, dhëtë me hudhë pashtë, edhe sigurisht edhe kultura tjera është përngu procesi e fërëmore, s'kemi në përgjësi damën të në kulturat bujësore. Që pasojat në bujësi janë evidente, sa herë që ka reshje të mdha, e thot edhe profesori Imer Rusinovci. Bujësia është një sektor që duhet të mbështetet nga qeveria. Jo rasisht edhe politikat e Unionit Evropian sot japin fonde gozhët e larta për sektorin e bujqësis dhe kjo mund të jetë edhe një nën fondi caktuar si që kanë vendet tjera që quhet fondi fatkeqësive elementare si që janë rreshjet, si që janë thatësirat të mëdha, ariditeti, zjarre, do më thonë këto janë fatkeqësi elementare që fermeri duhet të kompenzohet.
Po për dëme që u shkaktuan nga breshëri, komunat ende nuk kanë ndonjë raport me të dhënat të sakta. Reshjet e fundit në Kosovë kanë bërë që shumë rrugë, vendbanime të mbulohen nga uji, rrjedhimisht të ketë pasoja edhe në bujqësi. Ndrojmë temë. Prishtina ka 5 strehimore, por vetëm 2 prej tyre janë të gatshme për shfrytëzim me kapacitet për 3.000 banorë. Prizreni ka 2 strehimore në lagjën Ortakoll dhe aty ka vend vetëm për 600 persona. Por komunat tjera si Ferizaj dhe Peja nuk kanë fare strehimore. Ndërsa, Gjakova, podrumet e ndërtesave publike ishin të destinuar për strehimore për banorë. Pikrisht ato, janë privatizuar. Strehimoret e sigurisë ndaj fatkeqësive natyrore apo njerëzore janë një nga shërbimet elementare për sigurinë e qytetarëve. Por një nga qytetet më të mëdha në vend, Ferizaj, nuk ka fare strehimore. E në mungesë të tyre, komuna ka vendosur që në raste të rrezikut për evakuimin e qytetarëve të përdoren podrumet e komplekseve banesore. Më shumë mund të themi që është marrëveshje e mbrojtshme ofruesve të këtyre podrumeve me komunën, por vitet e kaluara kemi pas të paktën një informat kështu të shkurt për qytetarët. Për të hyrë detale, domthonë nuk mund të themi se s'është bën ndonjë motje për ato, po derisa me projektet e tyre që i kanë bën ndërtimin, besoj që janë funksionale dhe janë të qëndrueshme. Pas strehimore non toksore është edhe qyteti i Gjakovës. Politika e sigurisë e ish-sistemit Jugoslav ishte e njëjtë për të gjitha qytetet, andaj podrumet e disa ndërtesave kolektive ishin të destinuara për strehimore, por pikrisht ato ndërtesa tani më janë privatizuar. Që gjitha këto objekte janë privatizuar, edhe objektet e publike të ndërtimit të madh që kanë qenë, janë të privatizuar, kështu që nuk e dim gjendjen e tyre cila është për momentin. Ndrejtori të urbanizmit kanë pyetur, kanë thënë që vitin një vit më parë që janë interesuar me formu një komision me kështu gjendjen e tyre, cila është gjendja e tyre, se dashti të objektet që janë privat kanë mujtë me i përdorë për qëllimet ndryshme, depo apo për nevojat të bizneseve tyre, cila është gjendja, po për momentin akoma nuk e kanë bërë një komision për me i po gjendjen e tyre. Për dallim nga Ferizaj dhe Gjakova, Prizreni ka 2 strehimore non-toksore. Ato janë në lagjën Ortakoll dhe janë të gatshme për shfrytëzim. 5 strehimore i ka edhe kryeqyteti, por për shfrytëzim janë vetëm 2 prej tyre. Në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, qytetarët nuk po i marrin të gjitha shërbimet. Mjekët si dermatologët, pediatrët e internistët, sipas një udhëzimi administrativ, duhet të zëvendësohen me mjek familjar. Për problemet shëndetësore me të cilat ballafaqohen ko pas kohë qytetarët, nuk po mund t'i zgjidhin në qendra kryesore të mjekësisë familjare, pasi aty nuk ka specialist të fushave adekuate që t'i trajtoj. Në katin medicina punës është katrues, s'ka heq, vim presim me ran në penzionerat as në merë kush parasysh, heq, as barna s'ka të mjaftushëm për penzioner. S'ka shërbime heq, një internist është edhe një syve, s'ka të ja shërbime. Kati këtë, katër katë, nuk ka kur gjë shërbim, heç të asë kur gjë. Mirë ka qenë, do më thonë, nuk kemi hasë do një paregullësi, dheri tash nuk kemi pasë problem. Për problemet dermatologjike në QKMF nuk ka dermatolog, zëvendësritori kësaj qendre thasë të gjithë mjekët specialist zëvendësohen me mjekët familjar. Kujdesi parsor, si pas udhëzimit administrativ për KPSH, dermatolog, do më thonë, pediatrat, internistat, të cilët kam punu në QKMF dheri tani, në basë të këti udhëzimi zëvendësohen me mjek familjar, pasi këto pozita atëre shuhën deri në penzion, dhe më nuk mund të i ripërtri. Drejtori i shëndetësisë në komunën e Prishtinës, Izet Sadiku, tha se përveç mjekut familjar, mjekut specialist të biokimist dhe radiologjist, mjekët tjerë nuk kanë të drejt të punojnë në shërbimin parsor. Si pas udhëzimit, administrativ 04-2020, domthonë është një udhëzim që përcakton numrin mjekë cilët punën kujdesin bashkëror shëndetësor, dhe aty është të paraparë që për vetëm mjeku i përgjithshëm, mjeku familjarë dhe specialistët e biokimisë dhe radiologjisë, mjekët tjerë nuk kanë drejt me punën kujdesin bashkëror shëndetësor.
Kjo qendër gjithashtu po përballet me mungesë të punëtorëve shëndetësor, pasi që numri aktual i mjekëve dhe infermierëve është i pamjaftueshëm për të ofruar shërbime shëndetësore për të gjithë shtetarët. Stina e verës po afron. Për kryeqytetasit, pishina e Gërmis mbetet një vend sa afër aq edhe më lirë për të kaluar ndonjë ditë freskimi. Ajo pritet të hapet në muajin qershor, ndonse varet edhe nga kushtet e motit. Qershori po afron dhe si çdo vit tjetër edhe si vjet pritet të bëhet hapja e pishinës së kryeqytetit. Gjatë verës, pishina e Gërmis është një ndër vendet më të frekuentuara nga qytetarët. Pishina e Gërmis pritet të hapet në muajin qershor, datë sakt për të cilën nuk ka ende. Përmes një telefonate, ndërmarrja menaxhuese kësaj pishine kanë thënë se përgatitjet kanë filluar, por qytetarët deklarojnë se nuk kanë parë të jetë kryer ndonjë përgatitje për hapjen e pishinës. Që janë ka i zbraz, nuk po shof që i ka bu do para përgatitje për me fillu sezonën. Gjendja si po shifët ashtu si pak si shprazt, ambient pak i zymt. Jo, ende s'kam pa unë asgjë s'kam pa. Po e din ata punët e vetë, ata që i kanë morë, ata sigurisht e kanë qështjen komerciale të në e din kur duhet, tek duhet. Na veç po afrytmi, po him muin qërshor, tu nuk e di me qëfar dinamike, du zhvilluan punimet që ajo të prega ditë tjetë gashme për sezon. Unë e dyshoj që do të arrijet në zene në fatët optimale që të shfrytëzohet koha, pra s'vi se kjo është i limitume me kohë. Vitin e kaluar, pishina e Gërmis kishte 18.600 vizitor. Hyrja për fëmi ishte 2 euro, kurse për të rritur 4 euro. Shikues të nderuar, ne këtu po e përmbyllim këtë edicion për të takuar sot një javë me zhvillimet e tjera. Miru pafshim!